Unë zbesoj se do kush nga ne u çudit apo u surprizua nga miratimi me shumicën e votave në Komisionin e Ligjeve. Ishte një kronike, një ngjarje krejt të parlajmëruar nga ana e Partisë Demokratike dhe Opozitës së Bashkuar. Edi Rama përsëri mashtroi. Mashtroi ndërkombëtarët, mashtroi qytetarët, listat nuk u hapën, janë lista krejt të mbyllura, asgjë nuk ka ndryshuar, vetëm për faktin kanë vënë herësin 10.000 vota, nëse një kandidat merr më shumë se 10.000 vota, mund të ndryshoj rendin në fund të listës së kandidatëve të cilët janë në listën fituese të çdo partie politike. Pra, ishte thjesht një tjetër mashtrimi e Edi Ramës. Po çfarë është e keqja e këtij vendimi të sotëm? Apo vijimit të vendimit që ka marrë prej kohësh tashmë Edi Rama. E keqja kësaj është që pikërisht ky votim i sotëm e çon shumë hapa pas Shqipërinë në rrugën e integrimit. Dua vetëm të kujtoj që edhe Shqipëria dhe Maqedonia janë në pritje të miratimit të datës së konferencës së parë ndërqeveritare. Secila prej qeverive duhet të miratoj, madje Maqedonia po thuaj se nuk ka kushte fare për dhe po thuaj se është miratuar që në dhjetor do ketë konferencën e parë ndërqeveritare për t'i hapur kështu rrugë fazës tjetër të procesit e integrimit, ndërkohë që qeveria shqiptare ndër 15 kushtet që janë miratuar si asnjëherë më parë me anë të një rezolute në Parlamentin Evropian, 6 prej këtyre kushteve duhet ti miratoj tani. Kushti i parë është reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore që duhet ishte ashtu siç është kërkuar nga Parlamenti Evropian, siç është kërkuar nga sipas Partisë Demokratike është marrëveshja e 5 qershorit. Marrëveshja e 5 qershorit, madje në këtë marrëveshje ju e dini janë edhe në këtë marrëveshje fokusohen të gjitha deklaratat, qoftë ambasadës amerikane, britanike, franceze, të gjithë vendeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri, por edhe të Parlamentit Evropian, Bashkimit Evropian, CDU, etj. Pra gjithë faktorët ndërkombëtar. Pra, si fakt, shkelja, shkelja në mënyrë të një anshme, apo miratimi njëherë të ndryshimeve kushtetuse, por dhe sot, nga Komisioni Ligjeve, të ndryshimeve në kodin zgjedhor, përbën një shkelje flagrante të marrëveshjes së 5 qershorit, mos po them dhe të 14 janarit. Pra janë miratime të një anshme, nuk janë as konsensuale, as gjithë përfshirëse. Dhe e dyta, e dini, Partia Demokratike ka denoncuar, ka bërë pjesën e saj, është ulur në këshillin politik, pavarësisht se ne e kishim qartë që nuk do miratoheshin nga ana e Edi Ramës. Edi Rama nuk do listat hapura së pari, dhe frika më e madhe e Edi Ramës janë koalicionet. E gjithë frika e Edi Ramës janë koalicione zgjedhore. Ai ka ndaluar koalicionet para zgjedhore me vendimin e sotëm dhe gjithashtu ka lista krejt të mbyllura. Pra, nëse shkelet, sepse ky është mohim i vullnetit të qytetarëve. Atë lëri ti në një koalicion para zgjedhore, të gjitha partitë të bëjnë një koalicion para zgjedhore, çdo kush voton brenda një koalicioni. Okay. Më të madh voton Partinë Demokratike apo LSI-n apo Partinë Republikane dhe pastaj mblidhen vota sepse janë vota të opozitës, gjithë secila prej tyre mblidhen vota dhe në bazë të votave të koalicion. Por, domethënë vendimi i sotëm është në shkelje të kushtetutës, sepse kushtetuta e ka qartësisht vetë marrëveshjes së 5 janarit ka qartësisht miratimin e koalicioneve parazgjedhore. Desha tani vetëm me një pyetje për panelin që keni ju aty, pyetje e cila konsiston në atë që marrëveshja e 5 qershorit me opozitën jashtë parlamentare është votuar në parlamentin shqiptar dhe ka marrë formatin e vet ligjor me 84 vota e sipër. Nëse paneli aty nuk e njeh parlamentin shqiptar dhe njeh vetëm 82 vota, atëherë nuk arrit ta kuptoj se si arrin të pranojnë votimin me 84 vota e më sipër të marrëveshjes 5 qershorit e cila ka kaluar në Parlamentin Shqiptar. Dakord. Pra duhet jemi shumë të qartë në bisedën që ne bëjmë, sepse nëse ne do të bëjmë bisedë kafenesh, ku në të cilat për bëjmë bisedë kafenesh është një bisedë shumë serioze sepse bëhet fjalë për zgjedhjet e 25. Lutem, më lutem mbaroj një fjali dhe pastaj më ndërhyj dhe më thuaj ç'të duash. Nëse ne nuk do të bëjmë bisedë serioze, e cila niset nga metodika konstitucionale e veprimit,
niset nga numrat që përbën një parlament, niset nga votimet të cilat kanë numrat të caktuar votimi dhe në aspektin ligjor janë të domosdoshëm për një miratim të caktuar. Atëherë mendoj faktin, zoti Stojku, që ju keni jeni vetëmi në këtë panel të mbrojmës së sotme që keni të drejtë vote, pra, duke i referuar pikërisht këtyre numrave. Të lutem. Pikërisht të të thash dhe duhet më mirë kuptosh që un po të them vetëm të vërtetën, që do të thotë marrveshjen e 5 qershorit të bërë me opozitën jashtë parlamentare. Por a shkelet marrveshja tani? Ne kemi qenë ato që kemi. Ti shkelje marrveshje, çfarë deputeti opozitës? Ajo marrveshje po të mos ishte votuar në parlamentin shqiptar me mbi 84 vota, pra nëse ky parlament nuk do të njihej, ajo marrveshje nuk do të ishte ligjore, nuk do të ishte e plotë. Këto ndryshime të reja, zoti Stojku, a e shkelin marrveshjen, do më thënë, a e te kalojnë marrveshjen e 5 qershorit? Atëherë pikrisht për këtë të falenderoj, sepse kjo është tamam pyetja e dytë që ju më bëni mua. Është pyetja fiks që vjen pas të parës. Pra, votua me 84 vota, 5 qershorit, dhe tani vjen momenti që kjo marrveshje shkelet apo jo. Unë të them që kjo marrveshje e 5 qershorit nuk shkelet, por votohet dhe një Pra, nuk shkelet 5 qershori, por votohet një marrveshje tjetër ekstra 5 qershorit, po thoni. Po, jo marrveshje, por një vendim politik i majorancës dhe opozitës në parlament. Këtë po thoni. Ka një problem në komunikim me zotin Stojku? Kemi një problem në komunikim me juve, zotin Stojku. Nuk e di nëse me dëgjoni, jemi në... Okej, jemi në regull, më njoftoj nga regjia. Po të dëgjon tani? Po, pa tjetër. Atëherë, kjo marrëveshje e 5 qershorit e miratuar nga ne, vetëm kondicionon e pastaj dhe një marrëveshje tjetër, e cila ishte ndryshimet kushtetuese me 94 vota. Marrëveshje pra me spalve, zoti Stojku, të lutem, më lër të ndërhyj për të kuptuar dhe opinioni publik. Marrëveshja bëhet me spalve politike. Këtu është një draft që është miratuar mes majorancës, pra Partisë Socialiste dhe opozitës në parlament, dhe nuk janë të gjitha palët që për fat keq kemi dy opozita në Shqipëri tashmë. Por njëra opozitë nuk ka drejt vote, ky është ndryshimi. Atëherë, për këtë ndryshim, unë as nuk mbaj përgjegjësi, as nuk jam i detyruar të jap shpjegime, sepse nuk është ky problemi im. Dakor. Atëherë, ju si deputeti opozitës së Parlamentit të Shqipërisë, zoti Stojku, sepse ju e dini edhe kohën në televizive shumë të çmuar. Vetëm të them një fjali në këto limite që po më lejoni. Nëse ne nuk marrim në konsiderat faktet të cilat kemi prezente, atëherë nuk do të dimë si të ndërtojmë një bisedë e cila do të jetë pastaj e mbështetur mbi këto fakte. Zoti Stojku, faleminderit. Ju lutem faktet në mënyrë koncize, nëse i keni, i parashtrojmë sonte këtu për të dalë në fund pastaj te vota që do të jetë në parlament. Zoti Stojku, atëherë votoj apo jo? Gjithë problemi është që ne kemi zbatuar çdo marrëveshje të mbështetur nga ndërkombëtarët të marrë mes pozitës dhe opozitës në shërbim të qytetarëve shqiptarë. Ky është dallimi që na bën ne të ndryshëm nga të dy forcat e mëdha politike, PS-ja dhe PD-ja. Po dhe opozita në parlament është e përçarë, zoti Stojku. Me sa unë di, disa deputetë kanë kundërshtuar dhe kanë dalë sot nga Komisioni i Ligjeve, dhe një pjesë tjetër e deputetëve, përfshirë edhe ju, do të jenë me votë, duke treguar me votë mbështetjen ndaj këtij drafti të kaluar në Komisionin e Ligjeve. A mund ta saksoni këtë? Po, unë ta saksoj këtë dhe pyetja shumë e drejtë. Unë nuk jam antar i Komisionit të Ligjeve, kam marr pjesë aty vetëm si kryetar i grupit parlamentar opozitar Demokraci dhe Drejtësi dhe kam bërë vetëm një koment në fund të mbledhjes, në mbyllje të mbledhjes, që do të thotë të gjithë deputetët opozitar të dy grupeve tjera parlamentare është shumë e vërtetë që dolën nga salla dhe nuk pranuan që të votojnë ato që ata i quajnë jo ndryshime. Në fakt bëhet fjalë gjithmonë për listën e hapur. Unë them këtë, që në krahasim me vitin 2008, në të cilin u mbyllën lista. Dakord me draftin e Partisë Socialiste. Po pra, çka ka bërë përpara se ka firmos ky? Tani çka deputetësh janë këto që s'kan Ndoshta keni një replikë me zonjën Vokshin?
nëse ne kërkojmë të bëjmë kërcim së gjati dhe së larti me 5 shkallë një hektar. E di çfarë po më thot një miku im që nke në emision satirik. Tani lutem, tani lutem. Po jo pra tani se nuk ka problematika që është po flasim për një marrëveshje që është e zezë, e shkruar e zezë mbi të bardhë dhe po flasim për një draft që po ashtu është e zezë mbi të bardhë. A shkelet marrëveshja, a shkelet me të dyja këmbët? Kush është përgjegjës? Një përgjegjës pra, është Edi Rama, përgjegjës që po mban peng. Ta, procesin e integrimit po mban peng të ardhmen europiane. Shumë dhe ju zot i soj ku bashkë me Edi Ramën jeni fajtor dhe do ndëshkoheni dhe ju dhe Edi Rama. Ta mbaroj argumentin zot i soj ku... Ta mbaroj argumentin zot i soj ku dhe pasaj. Po. Se kalon sa në rafshin teorikë dhe në rafshin praktikë. Zot i soj ku nuk e di nëse më dëgjoni? Ju të gjoj shumë mirë. Po, të lutëm, mbaroj argumentin dhe replikën me zonjën Vokshi, sepse ka dhe një pyetje zonjën Bregu, për ta mbyllur këtë komunikim. Deputeti betohet mbi kushtetut për interesin publik. I dhash fjallën zonjën Stojku. A është interesi publik, a i që pëmbron zotin Stojku? Se është betu, është betu mbi kushtetut, ta marrin po gjithën, zonjën Vokshi. Kjo nuk është interes publik, është interes privat. Zonjën Vokshi, të lutëm, të marrin po gjithën nga ana e zotin Stojku, sepse do të ndërpresim komunikimin me të për pak sekonda. Po. Jam pa bonusin e qëndrimit aty bashkë me ju dhe kjo më bën që të mos jem krejt i qartë nëse nuk më lejohet të mbaroj fjalin. Fjalia është shumë e thjeshtë dhe e thash që në fillim fare. Nëse marrveshja 5 qeshorit do duhet të kalonte vetëm me 82 votat që një opozita jashtë parlamentare, ajo marrëveshje nuk do të zoti Stojku, të lutem, çfarë qëndrimi do të mbani në seancë ditën e hënë për votimin e draftit të ndryshimeve të kodit zgjedhor, duke u përshtatur me kushtetutën me ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut. Të lutem. Atëherë po them me tre fjalë. Ka një problem në komunikimin me Skype me zotin Stojku, edhe një herë të lutem zoti Stojku. Tani të dëgjoj. Atëherë me tre fjalë. Ndryshimet e bëra së fundmi, janë ndryshime kolosale me kodin me ndryshimet e vitit 2008. Ndryshimet të cilat krijojnë një garë brënda forcës politike, brënda forcave politike dhe japin popullatës të drejtën, të zgjedhin gjyrën politike dhe fytyrën politike të përfaqësimit.